Pasi ka deklaruar dorëzimin e mandateve, opozita ka zhvilluar para ditën e sotme në kryeqytet protestën e paralajmëruar. Në këtë tubim paqësor nuk kanë munguar edhe demokratët dursak. Në kryetari i kësaj force politike, Pëllum Berisha, ka konfirmuar për mikrofonin ton se numri protestuesve nga qyteti bregdetar ka kapur shifrën 2500, të cilët kanë udhëtuar drejt kryeqytetit, qoftë me mjetet e tyre private, qoftë me mikrobus dhe autobus. Nisja është bërë nga pika të ndryshme të qytetit. Edhe sot, si me 16 shkurt, Partia Demokratike ka marrë masat që nga Durrësit ketë një pjesëmarrje shumë të mirë, mund të themi edhe më shumë se me datë 16, pasi qytetarët janë përgjigjë thirrjes tonë, thirrjes Partisë Demokratike, sidomos edhe në mas aktit të djeshëm të grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe gjithë opozitës për djegjen e mandateve. Kemi flukse njerëzish që nisen nga i gjithë Durrësi. Partia Demokratike ka marrë masat që asnjë nga qytetarët që ka dëshirë të vinë në Tiranë mos të ketë mundësi që të vijë. Praktikisht mund të flasim me numra? Parashikimet tona janë mbi 2000-2500, por qytetarët që mund të vinë edhe vetë në protestë mund të jenë edhe më shumë. Sipas zotit Pëllum Berisha, ndonë se policia ka ushtruar presion, numri qytetarëve dursak pjesëmarrës në protestë ka qenë më i lartë se sa në datën 16 shkurt. Mas datës 16 edhe mas atyre që ndodhën para kryeministrisë, ka pas presione nga ana e policisë, por unë shoh që qytetarët janë të vendosur për të përgjigjur thirrjes së opozitës për protestuar në Tiranë. Ndërkohë, ka thirrje nga policia për të mos pasur akte dhune, do të jetë protesta paqësore? Gjithmonë Partia Demokratike ka 29 vjet që të gjitha protestat i ka pas paqësore, kështu që edhe sot Partia Demokratike do shkoj të shpreh revoltën e saj, qytetarët do të shprehin revoltën e saj ndaj qeverisë dhe unë besoj që protestat do jetë paqësore. Ndërkohë, nënkryetari demokrat deklaron se opozita do të vazhdojë të kryejë misionin e saj. Pa diskutim, jo vetëm në Tiranë, po besoj me vendimin e djeshëm duhet të shtrihet në gjithë Shqipërinë. Sipas kampit opozitar, qytetarët kanë shumë arsye për të protestuar, pavarësisht nëse i përkasin ose jo një grupimi të caktuar politik. Në fokus të këtyre manifestimeve është kërkesa e opozitës së bashkuar për krijimin e një qeverie tranzitore që do të mundësojë zgjedhje të lira dhe të ndërtuara.